Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Ju ftoj të ndjekim motin për ditën e nesërme në vendin tonë dhe kontinentin europian. Sipas MeteoAlb, masat ajrore të ngrohta do të përfshijnë Europën jugore, duke sjellë kështu kthjellime si dhe temperatura të larta. Gjithashtu, mot të qëndrueshëm do të ketë edhe në Europën qendrore si dhe në Europën juglindore. Krejt ndryshe do të jetë situata në rajonin e Baltikut, pjesërisht në Europën qendrore, Ishujt Britanik si dhe në Spanjë, ku do të ketë reshje shiu, por në sasi disi më të pakta. Tani po ju njoh me situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e nesërme. Sipas MeteoAlb, Shqipëria nesër do të karakterizohet nga një mot me diell. Kalime të pakta vranësirash do të jenë mbizotëruese, kryesisht në zonat qendrore si dhe në zonat jugore. Pasditja si dhe mbrëmja do të jenë me të njëjtat kushte atmosferike. Për sa i përket temperaturave të ajrit, do të rriten në mëngjes edhe në mesditë, duke regjistruar vlerën minimale 9 gradë Celsius, ndërsa maksimumi në mesditë 28 gradë Celsius. Era do fryjë mesatare me një shpejtësi 35 km në orë në drejtimin kryesisht verior dhe kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe Jonit të krijohet dallgëzimi 1 deri në 2 ballë. Eja, merr shkëlqimin tënd në Zen Diamond. Me Zen, shkëlqen. Me fa pensarte, disfruto cuidarte y verte descansar. Merr shtëpinë që ke dashur përherë me kredinë hipotekore të Intesa Sanpaolo Bank Albania. Financim deri në 100% të vlerës së shtëpisë dhe afat deri në 30 vite. Intesa Sanpaolo Bank Albania, për atë që ka më shumë rëndësi për ty. Një kombinim unik që kënaq ndjesitë tuaja. Caprice, feel the roll. Even you at Green Coast? Oh yeah, because last autumn we spent our family vacation here in Green Coast. We were amazed to see that everything was still running, even though it was out of the season. Excellent service and so many fantastic facilities. This year we are no longer guests. We have our own villa. Bli shtëpinë tënde me pamje nga deti dhe mali. Financim pa kolateral edhe për jo rezidentët. Green Coast, Fountain of Life. Kredo Pikal, kthe aq sa merr produkti me një këst dhe për produktin me disa këste merr 100% ulje vetëm interesi. Dhe për të festuar epokën digjitale, të gjitha produktet tona do të jenë më lirë nëse parat do të zgjidhni t'i merrni në bankë. Kredo Pikal. Magjia filloi me krijimtari të zgjedhur, performanca unike dhe emra të rëndësishëm artistësh big, çdo të diel, ora 18 në televizionin Klan prezantohen këngët e festivalit Kënga Magjike. Artistët e rinj, me vokalet dhe interpretimet e tyre, garojnë plot emocione përballë jurisë, e cila gëzon, por edhe trishton. Në një tjetër nivel vjen edicioni Kënga Magjike 2024. Në bashkëpunim me ne, Maxi Jazzy, Lavazza, Banaking, Beata, Dylon Hot, Klina, Klinika Gjermane Syri, Atlas, KMY, Palma, Spar dhe Sigal Unica. Snoop Spray ju ndihmon në rastet e bllokimit të hundës, alergjive të stinës, inflamacionit të mukozës si dhe të sinuzitit. Pa konservues, efekt përmirësues që zgjat deri në 8 orë. Hunda e lirë ndjen më mirë. Përpara përdorimit, lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultoni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. Koha për t'u rritur në shtëpinë tënde dhe për të bërë ç'të ka ënda. Merr kredi me normë interesi fikse 2.9% në lek dhe në euro për vitin e parë. Si edhe një dhuratë nga ne për të të uruar shtëpinë e re. OTP Bank Albania, ti ke lindur për gjëra të mëdha. Flok deri në 100% më të fort? Me Pantene mundesh. Pantene Bond Technology. E pasuruar me Pro V dhe antioksidant, mbron strukturën e flokëve. Për flok deri në 100% më të fort, dukshëm më të shëndetshëm. Provo tani Pantene Bond Technology. Në Klan Radio. Stop mundësohet nga TC2 Loaded with Energy, Maxigesic, Woody, Talolot dhe Gastren. Më mirë, më shpejt, Ultra. 10 gigabit për sekond, për herë të parë, nga One Albania. Ultra shpejtësi, në rrjetin më të madh me fibër optike në të gjithë Shqipërinë. Mbrojtje e avancuar dhe akses i sigurt. One Ultra Fiber, ultra shpejtësi, si asnjëherë më parë. Rrjeti One, të gjitha në një, për ty.